Dimitraj Shtoli, kreu i bashkisë të Dropullit, është kujtuar për të bërë tendera të majm disa muaj para zgjedhjeve. Me një të rëndë lapsi, Toli ka firmosur fituesin e tenderit 540.000 euro për rekonstruksionin e një shkolle. Megjithëse ajo zonë po zbrazet dita ditës, Bashkia e Dropullit më shumë po mendon për të bërë para se sa të rekonstruktojë një shkollë. Por shkolla që kanë zgjedhur të rekonstruktojnë është në fshatin Bularat, aty ku çdo vit bëhen demonstrata për vrasjen e Konstantin Kaçifës. Megjithatë, thonë se paraja s'ka ngjyrë, aq më tepër patriotizëm apo dhe politik. Ndoshta kështu ka vepruar dhe Toli, i cili vetëm disa muaj para zgjedhjeve mendon që të shpenzojë një shumë të majme. Kriteri kryesor i tenderit është oferta më e ulët, pra kush ofron më pak fiton edhe procedurën. Por për Dimitraj Shtolin, ky kriter duhet zhdukur pasi ka bërë të kundërtën fitues shpall ofertën më të lartë. Sipas dokumenteve që disponon bolnews.pl në datën 24 nëntor 2022, kjo bashki ka shpallur fituesin e tenderit me objekt të rekonstruksion shkolla e mesme e bashkuar Bularat, plus kopshti Bularat, Dropulli i Sipërm. Kozjatja e punimeve do t'jen 6 muaj, pra duhet të përfundoj në prill të vitit 2023, një muaj para zgjedhjeve. Toli e ka skualifikuar ofertën më të ulët pasi nuk plotson kushtin e kapacitetit teknik të kritereve të veçanta të kualifikimit të dokumenteve standarde të tenderit. Për këtë arsye, u skualifikuan dhe fitues Zoli Gjikuria, e cila dita ditës po fiton me dhjetra tendera në jug të Shqipërisë. Madje ka fituar edhe koncensione apo shpallur edhe investitor strategjik. Ndoshta Toli duhet të ketë menduar se me këtë firmë në krah, lobon në Tiranë për rikandidimin. Ndryshe nga firmat e tjera si 2T, e cila ka si pronar Tepelenas, të cilët njihen për armiqësitë në zonën e Dropullit.